Mirë se vini në video ton, ku do të zbulojmë 10 qenët më të rrezikshëm në botë. Nëse jeni fan si qenëve ose thjesht dëshironi të dini më shumë, ky video është i përsosur për ju. Do të fillojmë me Rottweilerin. Ky qenë është i njohur për forcën e tij dhe ashpërsinë e natyrës së tij. Më shpesh përdoret si qenë policie, por nëse nuk trajnohet mirë, mund të bëhet i rrezikshëm. Vëmendja jonë e dytë është Bull Terrieri. Këta qenë janë të njohur për ndjeshmërinë e tyre dhe agresionin e tyre të paparashikuar. Përdoren shpesh në garat e luftrave të qenëve dhe nëse nuk trajnohen mirë, mund të bëhen të rrezikshëm. Më pas kemi Alaskan Malamutën. Ky qen i fuqishëm ka histori të thellë të punës së vështirë në kushte të ashpra. Nëse nuk kanë aktivitet të mjaftueshëm, mund të jenë të rrezikshëm dhe agresiv. Qeni i katërt më i rrezikshëm është Doberman Pinscher. Ky qen inteligjent dhe i shpejt është i njohur për lojalitetin e tij. Por nëse nuk trajnohet dhe nuk socializohet siç duhet, mund të jetë i rrezikshëm. I gjatë, ai është i njohur për agresionin e tij. Shumë njerëz e fshehin këtë natyrë të tij agresive, por nëse nuk trajnohet mirë, mund të jetë i rrezikshëm. Qeni i gjashtë në listën tonë është Bote. Ky qen i fuqishëm dhe i shpejt ka një natyrë të butë, por nëse nuk trajnohet mirë, ai mund të jetë i rrezikshëm. Qeni i shtatë është Siberian Husky. Ky qen me sy të blu të ndritshëm është i njohur për aftësinë e tij të madhe për të punuar. Por, nëse nuk ka mjaftueshëm aktivitet, ai mund të jetë i rrezikshëm. Qeni i tetë në listën tonë është German Shepherd. Ai është një nga racat më të njohura dhe më të dashura të qenëve. Por nëse nuk trajnohet dhe nuk socializohet siç duhet, ai mund të jetë i rrezikshëm. I nënti në listën tonë është Bull Mastiff. Ky qen i madh dhe i fuqishëm është i njohur për forcën e tij dhe agresionin e tij. Nëse nuk trajnohet mirë, ai mund të jetë shumë i rrezikshëm. Dhe fundalisht, qeni më i rrezikshëm në botë është Pitbull Terrier. Ky qen i fuqishëm dhe agresiv është i njohur për aftësinë e tij për të sulmuar pa paralajmërim. Nëse nuk trajnohet dhe nuk socializohet mirë, ai është i rrezikshëm. Ndërsa shikojmë listën, është e rëndësishme të theksojmë se çdo qen mund të jetë i rrezikshëm nëse nuk trajnohet dhe nuk socializohet siç duhet. Është e rëndësishme që të trajnojmë dhe të kujdesemi për qenë tanë me përgjegjësi. Kështu përfundojmë listën tonë të 10 qenëve më të rrezikshëm në botë. Shpresojmë që ky video të ju ndihmoj të kuptoni më mirë natyrën e qenëve dhe të keni kujdes nëse keni një nga këto raca. Kujdesi dhe trajnimi i duhur mund të ndihmojë të parandalojnë agresionin e qenëve dhe të bëjnë qenët më të lumtur dhe më të sigurt. Përdorimi i metodave të duhura të trajnimit dhe socializimit mund të ndihmojë të parandalojë agresionin e qenëve. Shpresojmë që ky video ju ka ofruar informacion të dobishëm dhe ju ka ndihmuar të kuptoni më mirë qenët dhe natyrën e tyre. Ju ftojmë të na ndiqni për më shumë video interesante në të ardhmen. Faleminderit që shikuat videon ton. Ju urojmë ditë të mbarë dhe shpresojmë që të na bashkëngjiteni përsëri.